Jamë Recep Dardhanjori, fermer. Dëshiroj që eksperiencën time ta ndajmë bashkë me ju. Dëshira jeme ishte që me ngrit një pemetore mbasi bam analizët e tokës, ishte përshtatshme edhe tradita zonës edhe një monte i gjatë tillë. Për me ngrit një pemetore I dënë disa kushte. Në vartësi të tënë du të ndërtosh edhe pemetoren. Unë pemetoren e ngrita në distancë 4x4. Me që edhe mekanikën e kishe të tillë të vogël jo të madhe. Në vartësi edhe të nënshartesë. Nënshartesa e egër dënë një kunor të madhe. Ka anë negative se hinë prodhim me vonesë, por është rezistencë ndaj kushteve atmosferike. Për me ngrit një pemetore, duhet me pas parasysh distancët e mjelljes edhe nëllësinë e kunorës. Unë ja kam dhënë në nëllësinë 80 cm, me që unë kam një zitartë vogël, që më lejon mundësi me punu. Në rrasë dhe tjetë zitori malë kunore duhet jetë ma nalë, dheri 1,20 m mund të shkojnë. Vitin e parë 80 cm, viti dytë 10-15 cm, viti dytë. Në vitin e tretë, po 10-15 cm, që është to. Në vitin e katërt aplikohet krasitje prodhuese, e cila konsiston me lënien e lastarëve të drejtë në kanin e përcaktuar mirë të zgjedhur, në mënyrë që të bëhet edhe aerosja edhe ndriçimi I bimës. Krasitja prodhuese dohet lastari I gjatë në tri pjesë, dy lehente, një shkurtohet. Gjithmonë krasitja bëhet me syth nga jashtë. Gjatë kohës vegetacionit dalin thithak në trup, po këta duhet I hiqen në njërë që pjesa mbrendshme të jetë aerosur edhe ndriçuar. Ndërsa pjesa e jashtme mundësisht të ngarkohet me prodhim, prodhimi është më cilësor në 2/3 e nëllësisë saj, edhe krasisi aty duhet luftoj. Tesh, për me bëj një krasitje të mirë, krasisi duhet me njoft degzat që I duhen. Veshje, në rrasë dhe të bëhet një zhdeshje pëmës, aja e dëmëtën prodhimin për vitin e arshëm. Dardha ka 3 loj degzash. Degza prodhuese të cilat janë këta, këta janë për vitin e arshëm, këta synë thëtë këtu. Kjo është degze hollë, në asim njërë nuk duhet hisë se dëmëton prodhimin për vitin e arshëm, të cilat I dalohen shumë qartë synë thëtë prodhuese për vitin e arshëm që I ka. Jëtë gjitha dardhat I ka në synë thëtë të veshën trupë, ka dardhë tjetër që synë thëtë prodhuese I ka në moje të degve, dherin tëri herë mund shkojnë krasitja e gjelbër. E heqim. Mënyrë që t'i kryojmë një aerosje shumë të mirë, bimës edhe një nërqim pas nevojshëm cilin e ka performimin e frutave. Gjithpon, krasitja gjelbër bëhet në hesin e thithakve. Thithak që dalin mrena kunorës. Nërsa këte e lamë për veshjen e kunorës. Gjithpon, krasitja duhet me ditë me gërshetu prodhimin me mallësinë e rritjes. Në rrasë nuk do di më rujtë të raport, atëherë pema nuk do të ketë bukurin, nuk do të ketë gjallënin, po do të shkojtë drejt asfiksimit. Lutë balancu pjesa vegetative me sistemin rënjor poshtë. Kusht për të marrë një rëndimën të mirë të knaqshëm, është edhe punimet e tokës. Në punimet e tokës ne I bëmë gjatë muajit tetor të shoqënuar me pleh organik edhe me plehna potasike. Në mënyrë që plehu gjatë dimnit të dekompozohet edhe në prandojer bima të ketë gatshme plehjën organik. Por në bëmë edhe prunime në njërë që mas na infektuat toka nga barën e teksia. Punime dhe toks në dimën e bëmë spërkatjet dimnore, kërësisht gjatë muajit janar dhe shkurt. I bëmë me preparate gurë kalit, me lëngë bërdoles edhe me vaj mineral. Këta janë shumë mira kundër këto në parazitve që zinë në lëkurën e dardhës. Me fillimin e vegetacionit, fillojmë e bajmë trajtimin e disa sëmundjeve të mërëshme që shfaqen si që është kroma, hini, djegje bakteriale me preparate standarte të bujësisë organike. Kur orëzimi I punës tonë është vjelja. Vjelja është një mënyrë shumë delikate se dardha duhet mu vjel me dorë, e ambalazhume në arka të posaçme për ta, jo me pas peshë të madhe, edhe duhet bë kujdes seleksionimi edhe tregtimi mbrenda standardit